Zonja dhe zotrinj, çuna dhe goca, mirë se erdhët në Money Hour. Jemi në podcastin e Fast News Economy dhe ndodhemi në ambientet e Universitetit Mesdhetar të Shqipërisë. Falenderojmë UMSH-n që na mundson realizimin e këtij podcasti. Po vjen vera. Dhe të gjithë ne duat të kemi trup të bukur, fytyrë të bukur, flok të bukur, pra gjëra sa më të bukura. Edhe siç thon të gjithë specialistët, trupi i verës nuk bëhet në dimër, po ka një pjesë të mirë të njerëzve, të cilët e lën për moment të fundit, edhe këtu përfshihen edhe gjithë trajtimet estetike. Këtë vit çfarë po kërkohet më shumë? Rikthehet në podcast një nga miket më të mira për estetikën në Shqipëri. Ajo është Edisa Deçi. Mirë se erdha. Përshëndetje, mirë se u gjeta. Faleminderit për ftesën. Edisa, vera po vjen. Vera Ka filluar dielli tek gocat e çunat. Shiko. Vera ka filluar fuqishëm. Trajtimet më të rëndësishme tani janë trajtimet e lëkurës. Dhe sidomos te femrat është anticeluliti. Anticeluliti është një nga ato temat për të zjarrta të periudhës. Por përveç atyre masazheve të thjeshta apo limfodrenazheve që janë pak më të komplikuara se sa thjesht një masazh anticelulit, kemi edhe disa procedura të tjera të cilat ndihmojnë në eliminimin e celulitit dhe përmirësimin e tij në një nivel pak më të thellë. Dhe këto procedura janë ato që po bëjmë tani. Pra, celuliti këtë verë nuk është problem ma. Jo, se ai është ajo lëkura e portokallit që është kaq shumë problem te gratë, sidomos. Shiko, nuk është se ka filluar si vjet. Këto janë procedura që kanë vite që bëhen, nuk është se filluan tani thjesht më përpara procedurat njerëzit fokusoheshin më shumë të bënin liposuction, pak më kirurgjikale, pak më invazive. Por e panë që ato procedura kanë edhe rrisjet e tyre. Dhe rrisjet janë prishje të strukturës, të indit diamor, diku të rriqet më shumë, diku më pak, ngelen gropa, sopa, domethënë ti heq celulitin, krijon ca gropa sopa të tjera. Dhe tani po kërkojnë diçka pak më të butë dhe pak invazive që nuk kërkon as kirurgji, as sallë, asgjë. Thjesht në një ambient gjysmë steril ti përpunon edhe hap lëkurën dhe fibrozat e krijuara nga celuliti në vite. Dhe fokusi është eliminimi i atyre gropsave të celulitit, të cilat duken nga rrobat. Dhe kjo realizohet shumë mirë me 1 deri në 3 seanca. Zakonisht pa produkt të huaj, vetëm duke liruar lëkurën dhe duke liruar fibrozën me kësa kanjula specifike, nuk ka dhimbje, nuk ka kohë rekuperimi, maksimumi në 1 javë, shpërnoj të nxirr të vogël edhe e preferojnë shumë. Ka rëndësi mosha? Sepse dihet që celuliti është problem vetëm të reja atës. Nuk ka rëndësi mosha, sidomos të rejat e kanë problem celulitit, se moshat e mëdha nuk është se kanë vetëm celulitin, kanë dhe elastozën, kanë dhe probleme të tjera, nuk mjafton thjesht një kanjul për të hapur fibrozën në moshat e mëdha. Në moshat e mëdha pastaj kemi dhe përdorimin e produkteve siç janë acidi polilaktik, i cili stimulon prodhimin e kolagjenit dhe prodhimin e indit adipoz, indit diamor, aty ku ka humbur. Domethënë përmirësojmë dhe një çik ato zonat që është zhytur pak dhe ka humbur struktura diamore. Po ndërhyrje të tjera çfarë po preferohet këtë vera, po çfarë këshillonve ti? Nëse flasim pra për këtë kategorinë e njerëzve të cilët kanë humbur shumë peshë, qofshin dhe mosha të reja, por të reja flasim mbi 35, se në 35 kolagjeni i tyre riparohet vetë. Mbi 35 ka nevojë edhe për këto procedurat e fiber liftit, të cilat bëjnë një mbledhje dhe një shkurtim të lëkurës nga brenda. Kur flasim në rastet e elastozës, sidomos te zona e krahut, te kofshët brenda, të cilat nuk kanë muskull ku të mbështeten, dhe aty përdoren edhe aparatura. Flasim, jo thjesht një kanjul dhe një procedurë vetëm sa për ta liruar, por edhe procedura të tjera ndihmuese për të bërë një ngjeshje dhe një ristrukturim të lëkurës. Preferohen vithjet e mëdha ti bëjnë tani siç ka qenë deri para kësaj kohë? Ka rënë pak tendenca e vithjeve të mëdha, po kërkohen pak më sportive, pak më të mbledhura, se ç'a bën Kim Kardashian apo e i fryn ajo, i fryn ne, i shfryn ajo, i shfryn ne. Por më shumë tani po kërkojnë një trup sportiv të rregullt, të bukur, pa egzagjerime dhe pa defekte. Po shkohet më shumë drejt perfeksionit, drejt detajit, nuk po kërkohet më mas. Po për sa i përket pjesës së fytyrës, a vjet një tendencë drejt natyralitetit? Po, ka ndryshim shumë. Ka ndryshim dhe nga çfarë kërkojnë pacientët. Domethënë, ne te klinika jonë për shembull bëjmë shumë shkrirje, shumë heqje të fillerave. Që i kanë bërë keq më përpara. Nuk i kanë bërë keq, thjesht kanë bërë shumë, sepse njerëzit deri tani kanë menduar që bën fillerin pas 6 muajve të ikën. Nuk është e vërtetë. Filleri qëndron me vite aty. Dhe duke shtuar filler çdo vit,
gjithë kanë krijuar një masë dhe një strukturë e cila me kalimin e viteve bën një rëndes, graviteti bën punën e vet dhe i var më shumë long term, përveç faktit që krijon ato ajntjet, mbledhjen e ujit etj, sepse normalisht, domethënë, përdorimi i fillerave duhet të ishte pak më i kujdesshëm dhe nga ana jonë në vite. Nuk ka qenë, ka qenë pak abuziv. Tani po rikthehen, njerëzit e po kërkojnë edhe një herë atë rikthimin e fytyrës së vogël, fytyrës së ngjeshur. Siç tham, njëjtën gjë edhe me trupin, po kërkojnë edhe njëjta gjë edhe me fytyrën. I përgjigjen mjekët estetik një kërkesë të tillë? Shiko, kjo është zakonisht kërkesë ofertë. Ky lloj tregu është kërkesë ofertë. Çka ka kërkesë tregu? Çfarë oferte ka? Kryhet, kështu që po, i përgjigjen. Janë duke u kthyer dhe duke u rikthyer fuqishëm drejt biostimulantëve. Qëse më përpara kemi folur për në podcast kemi folur pak për xhamperat, për shembull, të cilët janë biostimulantë dhe ngjeshës, e ngren, e riformsojnë fytyrën. Tani kemi dhe formate të tjera të prap të njëjtës kategori biostimulant, të cilët janë formati likuid, formati langshëm. Dhe ato bëjnë një ripozicionim dhe një rikrijim të kolagjenit në të gjithë strukturën, jo thjesht në ligamente dhe në struktura, por edhe në total. Dhe këto janë kategoritë prap polilaktikëve që tash, radieset që janë hidroksilopate, ka disa kategori. Nuk po flas vetëm për thjesht ato plazmat, për EP-t, janë trajtime të cilat bëhen me faktorin në rritje standin personal, autolog, domethënë faktor egzozomet autologe të cilat nxirren nga gjaku ose nga qeliza staminale të indit adipoz, janë shumë procedura të cilat tani po bëjnë një boom. A janë ndërgjegjësuar le të themi të gjitha ato gra, vajza, por jo vetëm edhe burrat, se ata tregojnë kujdes që të shkojnë tek njeriu i duhur? Vazhdojmë të shkojmë tek parukieria lagjes? Nuk besoj. Nuk e besoj. Gjërat kanë ndryshuar shumë. Njerëzit janë pozicionuar me klinika, me gjitha, domethënë më shumë fokusi është për të shkuar te profesionisti. Domethënë unë ndjej që ka një ndërgjegjësim akoma më të madh. Ti trajnove shumë profesionist. Ka interes të brezi i ri për këtë lloj profesioni? Ka shumë interes të brezi i ri për këtë lloj profesioni. Ka shumë. Domethënë kam shumë vajza dhe djem të rinj, ka dhe djem që mbarojnë mjekësinë, po. Mbarojnë mjekësinë dhe mendojnë që të futen tek pjesa e kirurgjisë më shumë, por edhe pse jo dhe te pjesa e proceseve jo invazive, siç janë fillerat, xhamperat, biostimulantët etj. Duke që ka një tendencë. Në Shqipëri është një tendencë që ti nuk bën check-up ose analiza që ty duhen për shëndetin, por ama janë shumë të prirur njerëzit për pjesën estetike. E dallon këtë gjë? Po, këtë e kemi. Domethënë nëse nuk kemi në një kulturë shumë të madhe të shëndetit, por dhe kjo po ndryshon, sepse njerëzit tani kanë filluar po merren me peptidet, po merren me domethënë me biostimulantët ose me stimulantët të cilët janë blueprinti i riparimit dhe rigjenerimit nga brenda jashtë. Kjo gjëja vihet të re shumë. Mosha 40 vjeç e lartë ka filluar ta kërkojë biostimulimin dhe rigjenerimin qelizor. Kanë filluar përdorimet e peptideve, siç janë peptidet të cilat bëjnë ngadalësimin e oreksit, siç janë tirzapatidet, retatrutidet etj, por gjithashtu dhe peptidet e tjera të cilat bëjnë rigjenerimin qelizor, siç janë BPC 157, motësia, siç janë ipamorelina, CGC, domethënë janë disa, është një kategori shumë e gjerë e peptideve të cilat rigjenerojnë dhe riparojnë qelizën nga brenda. Kështu që njerëzit kanë filluar të kërkojnë atë shërimin ose rigjenerimin nga brenda jashtë. Cila moshë tregon më shumë kujdes e dis? Ka një ndryshim në këtë tendencë? Jo, nuk ka një ndryshim. Është një lloj, vetëm shihet një rritje. Një rritje e interesit për të përmirësuar dhe për të ndjerë më mirë dhe për të shëruar. Çmimet si janë? Kanë rritje këtë vit si çdo gjë? Shiko, kjo varet se ku shkon. Varet se ku shkon, domethënë por pak a shumë lëvizin e të njëjtat ujëra, të themi. Varet se ku shkon. Ka klinika të cilat mbajnë një standard çmimi se thotë unë po të ofroj luksin. Muret çdo gjë. Ka klinika të cilat ecin me një nivel pak më ekonomik, por përsëri nuk duan të çedojnë te cilësia e produkteve. Kështu që kjo varet se ku shkon. Nëse do të jepi një këshill, çfarë duhet të ketë parasysh një vajzë e re, një çun apo dhe një grua që do të bëjë një trajtim? Çfarë duhet të zgjedhë? Duhet të jetë profesionisti. Duhet të zgjidhë produktin? Produktin e di profesionisti. Asnjë nuk di, domethënë duhet të jesh i fushës që të bësh dallimin.
Duhet, po zgjohet profesionistin ke zgjedhur e produktin. Askush nuk luan me punën e vet për 5 lekë më shumë, 5 lekë më pak të një produkt. Pra në një farë mënyrë është strukturuar dhe tregu. Është strukturuar goxha. Ky është një lajm i mirë. Po, është lajm shumë i mirë. Edisa Deçe, të falenderoj që ishe në Money Hour. Ishte kënaqësi, faleminderit për ftesën. Të dashur miq, ky ishte Money Hour për këtë javë, bashkë do të shihemi në edicionin e radhës. Mirupafshim.